Bismillahirrahmanirrahim. Në Kur'anin famullart, Allahu i madhruar na tregon shembullin e munafikëve edhe shembullin e besimtarëve. Thot për hipokritët se ata janë pjesë e njëri tjetrit, pra janë vëllezër e miq e të afërm me njëri tjetrin, urdhërojnë për të keqen, e nxisin atë, e promovojnë atë dhe ndalojnë të mirën, pra punojnë kundër saj. Dorsa thot për besimtarët dhe besimtarët dhe besimtarët janë miqë të njëni tjetrit. Ata urdhërojnë për të mirën dhe endalojnë të keqen. Dherë në fund të ajetit. Subhanallah, është sistem jetet e këne në islam që muslimani, që besimtari, me punu me sa ka mundësi për me regulu vetën e ti dhe pastaj të mirën që e ka mësu nga Kurani familar dhe nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe trashëgimia e shëndosh islame, me u mundu dhe me u përpjek me e përhap në përmjet shemlit personal në familje, në shoqëni dhe kudo që tjetë me njerëzit. Sot po pije kafe në mjesit me disa miqë të mi, thirës islam, dhe po bisedonim për çështje të ndryshme të thirës islame. U ndalëm njëkohësisht edhe tek ajo çfarë gëlon sot në përmjet rrjeteve sociale, por jo vetëm, nga nxitja e urrejtjes dhe nga fjalori i çuditshëm dhe paradoksal që nuk përkthen besimin edhe moralin e shëndosh të besimtarit në mesin e besimtarve, por të kundërtën e kësaj. Dhe më kujtoj kjo, një ngjarje këtu e pak kohë më parë, kur një zoj e nderuar, një gjyshe e moshuar, më ndalë në rrugë dhe më ankohet për nipin e saj. Thot, ai ka nisë të vi në gjami, edhe ne jemi gëzu që po shkon në gjami, mirë po, çuditërisht, djali ka fillu që të na shikoj shtremt, na flasë me përbuzje, madje me urrëtie, na thoi ju jeni qafira, ju jeni jo besimtar. Subhanallah, qafirizimi, etiketimi i tjetrit në islam me përbuzje, me mënyrë të dhunshme, me nxitje të urrëties, të dashaketësis, nuk është pjesë e thirrjes së Kuranit dhe traditave të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Qafirizimi nuk është feja e jon as sistemi jetet e këne në islam. Ka një rregull të arsh që thot, ai që don të urdhërojë për të mirë, le të urdhërojë në më të mirën e mënyrave. Buron nga Kurani famëlart, i cili urdhon të thot, ud'u ila sabili rabbike, pra thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe me fjalë apo me këshilla të mira dhe debato me ata, këtu janë kundërshtarët, me atë që është më e mira e mënyrave. Çdo të thot, se ne të dashurit e mi kemi nevojë si komunitet vlerash që të mirën që kemi që na ka ardhur nëpërmjet Kuranit famëlart dhe traditave të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe haditheve të shumta të përpiqemi ta përpunojmë në veten tonë, ta praktikojmë ditë pas dite në heshtje dhe të thërrasim të tjerët drejt kësaj mirësie me atë që është më e mira. Nuk ka nevojë me i shtrëngu njerëzit. Nuk ka nevojë që përdhuni me i ba njerëzit më ardhë pas asaj që është thirrja e jonë. Sepse në fund të fundit, udhëzimi është nga Allahu, jo nga vepra e jonë, jo nga puna e jonë, jo nga aftësia e jonë. Që do të thotë, edhe me ungrit, krejt, thirrësit islam të botës, dhe me eftu një person që Allah Azza wa Jall nuk ja ka ndriçu zemrën e ti dhe nuk e ka thirrë, dhe nuk e ka udhëzu drejt drejtës e ti, ata nuk arrin dot ta kthehen edhe po të ngrihet krejt bota për ta marrë një person i cili është në rrugën e drejtë dhe është në udhëzim për ta nxjerrë nga besimi, nga drita e udhëzimit. Krejt bota me pasunitë e tyne, me joshjet e tyne, me pafund nuk e nxjerrin dot. Sepse udhëzimi është çështje që lidhet direkt me Allahun Azza wa Jall. Të dashnë të shtrejt. Kemi nevojë që ne në përditshmërinë tonë të thrasim drejt vlerave tona pa ndrojtje, porse me urtësi, me butësi, me dhemshuri, me mëshirë për tjetrin. Dhe më thanë, kemi nevojë që muslimani të jetë i durueshëm në marrëdhënie me vëllain e tij musliman, të jetë këshillues i tij, jo korritës i tij. Shohim sot dhe ndëgjojmë dhe lexojmë nëpërmjet rrjeteve sociale se si njerëz me emër musliman nuk e kanë për asgjë me shah, me ul, me fy, me etiketu me çfarë nuk është e vërtetë. Prinsit e ty në fetar, hoxhallarët e ty në institucionet e ty në fetare, njëni tjetrin, kjo nuk është etika e islamit, kjo nuk është sjellja e muslimanëve, kjo është pjesë
të parve, që përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në surën At-Taube, Zoti na ruajt nga hipokrizia dhe nga hipokritët. Ndërsa muslimani është i durueshëm, është këshillues, është ai që shkon edhe e këshillon vllahën e tij dhe mi të gjitha, e mbulon kur ai gabon, kur ai vepron qoftë edhe gjunahe të mëdha, e mbulon atë, sepse nuk është prirje e islamit dhe muslimanit me e kurit tjetrin, dhe me e nxit të keqen, dhe me e sjell në vëmendje të keqen. Jo, jo. Ne jemi me mbulu të keqen, ne jemi me eliminu të keqen, me e zhduk të keqen, por në mënyrë që mos të lëndohet askush, të dashtun dhe të shtrajt. E përfundoj me një hadith të cilin në asjel në vëmendje sahabiu i nderuar Nu'man ibn Bashir, radiallahu anhu, dhe hadithin e transmeton Imam Bukhariu në librin e tij të sakt. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në asjel në vëmendje shemullin e një personi i cili qëndron dhe respekton kufirin e Allahut. Pra, e din se çfarë është halal, halal, dhe çfarë është haram, haram, dhe nuk e shkel haramin. Dhe shemullin ati që ka ra në harame, pra dhe e ka kalu cakun e kufinit e Allahut. Thot, është si shemulli i një grupi njerëzish që hipin në një anije. Edhe marrin rrugën. Disa qëndrojnë në katin e parë dhe disa në katin e dytë. Ata që janë në katin e parë, kanë nevoj për ujë dhe thonë të marrim ujë nga kylum dhe vendosin që të hapin një vrim të madhe në anije. Gjitën lartë dhe i thonë atyre që janë në katë të dytë. Nëse ne e hapim një vrim aty, mërë në hapsinës tonë, nuk ju bajmë dëmë ju. Dhe thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, nëse këta i lanë për të vepru si që mendojnë, do të shkatërohen të gjithë së bashku. E nëse i ndalojnë duart e tyne, pra për të vepru atë çfarë ata kanë ndërmend, shpëtojnë të gjithë së bashku. Të dashnë dhe të shtrajtë, kemi nevoj që të shpëtojmë të gjithë së bashku. Dhe kemi nevoj që ata që nisen, qoftë edhe me njëtin e mirë, për të hapë një vrim në anijen tonë, për të marrë pak ujë, dhe për të pi, apo për të la, apo për të përdorë për çfarë i duhet, mos i lejojmë, sepse do të na fundoset anija, do të shkatërohemi të gjithë së bashku. Le të urdhërojmë për të mirë, e të ndalojmë të keqen, me urtësi, me durim, me dashamirësi, e me zemër të madhe. Allahu ju dashtë.